Sa që them gjia ma i madhe Ismajo mi dhe. Ajde bjerë ta vëllin. Shko për se, komplimente. Se po me nënaj që e puta gjuja, s'po moj me i në mes. Falem dhe, nuk po them asë gjë. Si pas mërgimit, unë e ty të pëlqej. Po, edhe unë me në që më pëlqen. Ku, ku, qysh moj pa më. Shakar, ku ta ka thënë? Ti që ku ke hytu te keni ke qenë? Po, amore, unë kumë ta, është dalë me qëni. Unë është djallë. Asë si gjo, asë si gjo, si lojgjo e. Po, mu përgjën si rëbë, u përgjën. Po, mirë, njëri taj, nuk është durë. Kur unë, vesh pa, kur unë e kumë të djallë është, a i zëtë një atë ju të i këtyt për qenë, po të s'po më nëshë me një midet. Qka po breta, unë mja gju këti, mja jo pepsirë, mja gju aja asojna, që i ka këshurë për fillimit. Dani këtë lofe, mos e u ka në bërë. O, thyve, vetën të atë një me mina, thuve. Unë jam, fyve, fyve, unë jam të rritë, se. A po, bre, liridu, wow, a frimitit. Ja, e kam të ushtu. Rrimë, se vetë shiko, rriri. Në të në vërtë? Në të në vërtë? Liridonë? E, unë e qesë me vetë, sy, dhe qëti në mëllë me mua. Dhe marë motrën për gjallë. Qa është kja frimitat kështu, a? Motrën e kësaj, wow, afro më shumë. Unë e kam një kej. Unë e kam një kej. O, opa! Edhe një përqim, edhe një përqim, edhe një përqim. Mirë, ty Liridon, të duket juve me mirë së ty? Së është me mirë së, po shë kamere bukur. Bravo, bravo. Po pra. Ja, për gjigja durë. Po, dhe kjo se ka të në, kjo ka të njërën e vetë mu keni, kjo s'ti mu shprej për shumë si aja. Gjitë se kush ka njërën e vetë shprejurit. Kush? Më falë. Ata të teme në ditë qka. A e ke thonë që ju në është më seksi se unë? Unë këtu e shokë. Unë këtu e shokë. Sa e tha po? Juvi, juvi. Unë shokë. Keni ka përqim kundrejt magit. Me ke pëdojmë përshypje që ka. Po dhe Keni ka të drejt për vërshë shqiftarë. Jo, mama, s'ka. Për një me. A, roje. Ti ke përqim kundrejt magit. Jo, s'ka. A, s'ka përqim për asë dhe i lejtë. Ti e ke përqim kundrejt magit, po nuk e shprej. Une? Po. Unë magin, unë e magin kam fjetë me i krevat me. Që më pengoj magin mu me shprej përqim për magin? Oke. A, si gjallë, kup. Mas bote ka rada kote, mos bëj intriga tullta. Se thu ti që është më seksi se sa... Se s'ke i vetë besim vetë vete, i thashtë. Nuk e vetë besim vetë vete, i thashtë. Nuk i thashtë unë kësajt, ti e më seksi se juvi. Unë i thashtë që s'ke i besim vetën tate, ka që më vlatë. O zërë, veqë i sekundë, veqë i sekundë, veqë i sekundë, ju të ma ju në prinë të uja. Veqë, unë se thënë që magi është belë këputur, edhe është unë nuk kam qepje me dobet, por një femër. E ti? Si magi më përqen të shumë më sy. Se pra është mirë. Urdro! Nështë tjetër gjë me thonë më pëlqen të shofë. Më pëlqen të shofë! Nështë tjetër gjë me thonë më pëlqen të shofë. Pëlqen fizika! Edhe mërgimi! Apo jo, pëlqen fizika dhe? Pëlqen fizika dhe mërgimi! Qali dhe ka këtë? Këtë? Më pëlqen fizika dhe mërgimi! Se s'ka kjo vetë besim më të besim? Po paranci, a s'ka puna saj. Ti kjo alla me të rrugë e vetë besim, kërë ka boba kështu të ka polinë. Jo zemë me këshirë, prenaj të këshirë është kanë pasurë në fracionit për mu bë kështu. Me këshirë hollë. Po e që mërti i se të zbëtë kështu. Jo ti e pa me fërë. Pas taj pëse thu ti s'do me thënë që unë jam me fërë të seksi. Ti të duke më shmajë në të dhe vetës se je, të kave ju nuk është nërse vetës tani ma punë, se të atër kur të alë para moshës të je, bukurën e ka shpo. E do me papa. Mën të gjohë? Katastrofë, jo, vikot, ha jo. Valaj, po e kam thonë. Kur e ka rrugë fjallin ka bulin që tha, a kjo unë amë përqem për debat, të tha që e thash përshje dhe vetën, që tha, jo, anë i të që fatim kur të alë para moshës të je, a i përqem. Oj Katarina, taradaradara. Si përqen këknan. Jo, është e vërtet. Ajde me të marë valen, unë e ti këndo. Po jo, me ti s'këcej. Po unë e valet e. Se keq kuptohet. Ne, se keq kuptohet. Kur keq kuptohet, në prek faqet, hec. Shnë. Në prek faqet. Allah më ljujti.